me 40 grad, edhe me një krem mbrojtës, me faktor 50, bën punë? Ka disa element që duhet të saktësohen. Shpesh, më letë marim një kafe të mëngjesit, se sa bëjmë atë lyerjen e rutinës për të ruajtur lëkurën, duke ditur dhe karakteristikat nga një specialist dermatolog, se cilat janë karakteristikat e përgjithshme të lëkurës. Sigurisht një lëkurë e thatë, me mbivendosjen e dermatiteve, dermatozave të ndryshme, psoriazës apo elementeve të tjerë të degenerimit të pjesës lëkurës, sigurisht që kërkojnë këshillim mjekësor. Lëkura është organi më i ekspozuar gjatë jo vetëm rrezeve të diellit, por edhe gjatë ftohtit. Prandaj duhet të ketë një kurim të caktuar. Duhet që të paktën 30 minuta para se sa të ekspozohemi në rrezet e diellit. Por edhe kur kemi lëvizje malore në mal, sigurisht që afërsia ndaj ekspozimit të diellit sigurisht që është e lartë. Sigurisht edhe kur jemi në dëbor, ekspozimi ndërmjet reflektimit të rrezatimit në nivelin e në bor, sigurisht është shumë herë më i lartë. Pra duhet kemi një kujdes të përgjithshëm. 20 deri në 30 minuta para ekspozimit në diell, ne duhet lyhemi me kremin mbrojtës. Lëkura të ndryshme kanë nivelet e ekspozimit kundrejt mbrojtjes rrezatimit ultraviolet të niveleve të ndryshme. Ashtu si sa shpesh duhet aplikuar? Çdo 2-3 orë, pavarësisht se ne jemi futur në det apo jemi ekspozuar në mënyrë të fortë ndaj rrezeve të diellit, duhet të bëjmë në mënyrë të ripërsëritur për të mos patur sigurisht harje të lëkurës, mos patur plakje të saj, të mos kemi vendosjen e atyre njollave të denaturimit si rrjedhje prodhimit të tepërt të melanomës, të melaninës dhe sigurisht frenoj melanomën, që është një ndër kancerat e lëkurës. Më të shpeshtë. Ndërkohë sa i përket moshës së tretë dhe fëmijëve të vegjël, jemi në periudhën e plazhit, kemi edhe 2 muaj përpara. Kur duhet të ekspozohen ato në plazh, donse pushimet do t'i kryejnë dhe ata? Absolutisht, e theksova që sikundër nuk shikohet si një armik, por kujdesi duhet edhe ndaj diellit, moshat e treta dhe foshnja dhe moshat pediatrike sigurisht që kanë pak a shumë të njëjtin orar ekspozimi. Pra, foshnjat kryesisht rreth deri në orën 9:30 me një ekspozim minimal sigurisht me efektet mbrojtës kundrejt lëkurës dhe shëtitet e mbrëmjes janë shumë të rëndësishme buzdetit apo edhe në mal nëse frekuentohet për sa i përket turizmit malor. Edhe moshat e treta po gjithashtu. Eliminimi i orëve të pikut, të drekës dhe të pasdites deri në orën 18 është shumë i domosdoshëm. Sigurisht mbajtja e një shishe uji nëse do të kemi një aktivitet rutinë që këto mosha duhet ta kryejnë, mbajtja e ujit me vete sigurisht rekomandohet. Ndërkohë vendosja e kapeles, vendosja e syzeve, rrobave të lehta me ngjyra të çelta, ato verore, pranverore, sigurisht rekomandohet, eliminojnë ngjyrat e errta për të mos patur thithje nga rrezatimi ultraviolet, sepse sigurisht ja i sundon gjatë gjithë sezonit të verës, edhe pse duhet të themi ndryshimet klimaterike kanë sjellë që sezoni i verës është përtej shtatorit. Domethënë bëhet një miksim i temperaturave dhe shpesh kemi gjetur temperatura verë edhe në mars. Ndërkohë sa i përket një dyshtatës urgjencës kombëtare, qytetarët e kanë si adresë ku ata duhet të kërkojnë ndihmën e parë. Ka patur rritje në të numrit të thirrjeve tek ky institucion që ju vjen në ndihmë qytetarëve në çdo lloj kohe, në çdo lloj vendi? Për t'ju thënë vërtetën, ne kemi komunikime dhe bashkërendim të gjithë strukturave shëndetësore njëri me tjetrin në drejtim të oscilacioneve të thirrjeve, sigurisht që ka lëvizje nga dita në ditë të thirrjeve për urgjencën mjekësore. Moshat e treta janë ato që kanë bizotëruar edhe nga komunikimet që kemi patur me doktor Bratajn gjatë ditëve të fundit. Numër thirrësh apo nuk e kemi? Ndërkohë që unë e kam ftuar dhe doktor Bratajn, por nuk mundej që ta kishim sot në bisedë së bashku. Sigurisht që doktor Brataj reflekton numrin e thirrjeve në oscilacione nga një ditë në një ditë tjetër, ndërkohë që rastet e fundit ka pasur një oscilacion rreth 100 thirrje më shumë se sa një ditë më përpara. Kemi qenë bashkë në një intervistë dhe reflektimet e lëvizjeve të telefonatave dhe thirrjeve së moshës tretë për ndihmë shëndetësore, qoftë edhe për rekomandime të pjesshme për të kaluar situata të ndryshme kanë qenë këto nivele. Unë dua të bëj edhe një pyetje, por mbetet në dorën tuaj nëse do të përgjigjeni. Për të shëndetit publik, interesi që ne kemi për të ditur, për të kujdesur së pari për veten si individ, për familjarët, për të vegjëlit, për moshën e drejtë. Kemi parë që ditët e fundit në media ka bërë bum ngjarjet në spitalin onkologjik. Gjithmonë mbetet në dorën tënde nëse do të përgjigjesh. Apo dëmtohet sot bluza e bardhë, figura më fisnike me betimin e Hipokratit që është në ndihmë dhe në shërbim të çdo qytetari? Për t'ju thënë të vërtetën, indignata dhe ndjenja sigurisht ka prekur çdo bluzë të bardhë në sistemin shëndetësor. Ministra Koçiu dhe Ministria e Shëndetësisë është përgjigjur për rastin.
janë strukturat e drejtësisë ato që të vendosin të drejtën për të mos e demigruar më tej figurën e mjekut. Po sigurisht drejtësia duhet vendosë vendin për sa i takon në drejtim të ligjit dhe kush është fajtori në drejtim të këtij procesi, kaq të ndolikuar dhe kaq ndikues edhe në shërbimin e bluzave të bardha, por edhe ndikimin në drejtim të shëndetit të popullatës. Faleminderit shumë që ishe me na. Faleminderit ju për ftesën. Shkëputemi për pak momente në reklama.